Vion situata e rëndë me pandemin coronavirus në Rusi. Të hënën u raportuan mbi 24.000 raste të reja, duke e quar totalin e të infektuarve në mbi 5.6 milion. Task Force e qeveris raportoi 654 jetë të humbura në 24 orët të fundit, për një total prej 138.000 viktimash. Shpresa për të thyer valën e re të përhapjes të përzierë edhe me variantin Delta, mbetet tek vaksinimi i qytetarëve. Vaksinimi nuk është diçka e keqe, por ta bësh të detyrueshme nuk është e drejtë. Bie dakord me rregullat. Jam italiane, por vaksinën e kam marr këtu në Moskë. Mendoj se është e nevojshme. Ne jemi vaksinuar pasi është diçka shumë e mirë për t'u bërë. Shifrat po rriten dhe është shumë e frikshme. Njerëzit po përfundojnë në spitale. Për të promovuar fushatën e vaksinimit, baret në Rusi po ofrojnë birra falas për ata që imunizohen ndaj COVID-19. Duke qëndruar tek baret, jeta e natës në Europë e rivitalizuar pas heqjes së kufizimeve, po shndërrohet në një problem për shumë shtete. Në Katalonjë ka një rritje të ndjeshme të rasteve të reja dhe sipas autoriteteve, kjo i atribuohet grumbullimeve masive të rinjve në klube dhe pabe, duke festuar pa respektuar asnjë mas për ruajtje në shëndetit publik. Po e njëta situatë po raportohet në Itali dhe Francë, teksa në Austri është lejuar rihapja e klubeve të natës dhe shtetërrëthimi pas mesnatës është hequr në fillim të këtij muaji. Rregulli për të lejuar qytetarët të marrin pjesë në këto evente është që të tregojnë nëse janë vaksinuar me një dozë, janë negativ ndaj COVID-19 ose e kanë kaluar atë.